për ty në Diona. Unë e dua. Në Diona, kërfona e për ty, unë e Diona. Ti ke folë të këdo me rëfime, unë s'ka folë asirë. Për ty? Dhe t'kam duruar tre herë. Po. Qa t'kam thanë? Ato që këta e në atje? Kam shajt. Ore, më shajt për qa duash. Po jo sa kam nuk kam çaj kur. Kam fona e për ty. Më çka ketë? Un jam super në tension. Tashi po të shpjegoj sepse ke qenë në tension edhe nuk të kam dëgjuar mes. Shiko. Sigurisht që në tension nuk do të dëgjoj. Mirë. Tani sa po the një fjalë që le të përdorim, e di që përdorem. Tashi ka nerva do t'i them. Po mos e thuaj më hedhë, si mund të thuash o po shko mi përdorë. Shko përdorë mi gjithë. Jemi nda. Ku e ndrojta? Çfarë do të thuhet dua akoma kur je ndar? Ku ti bëhet vonë që ndarni? Ku ti bëhet vonë që ndarni? Sa ju duhet ju? Sa ju duhet ju? Sa ju duhet ju? Sa ju flas fare Bartoni Downi se na jo. Nuk na bëni ti jeton ata dy. Të vazhdojmë dhe jo. Jemi këtu na ne volumet në. Na shikoni ne kur bashkohemi ndajemi. Të bëjmë çfarë duhet. Se e fut atë në muhabet? Se e fut atë në muhabet? Për qa e fut martën e ti me muhabet? Për qa? Për qa? Qa të duan mërë? Hikni, martën, për qa? Dhe me ty dhe me këtë dhe me atë tjetëri, me gjithë. Për qa? Për qa? Kur? Kur e fut atë biset? Kur? Kur e fut atë biset? Për qa e fut lidhje në biset? Për qa? Për qa? O inspektori gajtë? Për qa? Për qa? Për qa? Për qa po e përdor, pi kjojtë? Juli pët, po ta e fëtë më të më ka përdor. Pi kjojtë, për qa po e përdor? Ka. Lidhja, për qa po e përdor? Kush? Ti? Dje, të shio. Dje. Ha? Të shio. Dje, të shio. Dje, të shio. Dje, të shio. Isha një mbrojtë. O, baci. Mbrojtë. Falë, a jenë da, pës jenë da? Jenë da. Pse të përdore të pysi kur të katë vetën akoma? Për qa nda? Pse më kur më përdore? Pa e pra. Kur, kur. Po si më sot, po sot. Sot, po. Duaj që të lëndoni. Si? Zdua që më i të lëndoni. Po i ike së Doni mirë s'ka fshoni, krimba. Ti i pari, dyti e treta e katërta. Krimba. O zim në vogë, nuk në meo e një treguar. Mua më të krimba të njëtë. Mua më duhe krimba të gjithë. Të gjithë, bashkë. Të gjithë. Ti e më mirë. Të gjithë. Të gjithë. Të gjithë. Shushunja. Shushunja. Shushunja që gjithë. Be original të pakëtën. Shushunja. I original të pakëtën. Shushunja që gjithë. Ti janë skuqër vetë.